ka një reflektim për qëndrimet dhe për kritikat që kemi dëshmuar në qendrën e ditëve? Po s'u shpyti për mua, be. Unë nuk kam një reflektim. Sot i ngritë të shqetësime në mbledhjen e grupit. Jo, sot i ngritë mbledhjen e grupit. Jo, sot i ngritë mbledhjen e grupit. Jo, sot i ngritë mbledhjen e grupit.